Një shekull më parë, më 25 tetor 1925, në qytetin e Kavajës u themelua një ëndërr, një ëndërr që mori formën në fushatat e para të futbollit shqiptar dhe më pas u kthye në një simbol krenarie e pasioni për çdo kavajas, Klubi Sportiv Besa. Sot, 100 vjet më vonë, qyteti i Kavajës feston këtë përvjetor të veçantë me një sërë aktivitetesh sportive dhe kulturore, nën kujdesin e Bashkisë së Kavajës dhe kryetarit të saj, Fisnik Qosja, i cili ka premtuar rikthimin e lavdisë së dikurshme të klubit, me ndërtimin e stadiumit të ri dhe mbështetjen e brezave të rinj të sportistëve. Në fjalën e tij, kreu i bashkisë u shpreh se, Sot Kavaja feston një shekull dashurie për futbollin dhe qytetin dhe për emrin që na bashkon të gjithëve, Besa e Kavajës, një histori që fillon nga zemra e popullit të Kavajës dhe që do të vazhdojë me të njëjtin shpirt e dashuri. Festimet për 100 vjetorin janë paraprirë nga disa evente sportive që kanë rikthyer atmosferën e dikurshme të futbollit të Kavajës në kujdesin e bashkisë dhe të Drejtorisë së Kulturës dhe Sporteve. Gjatë datave 14 deri më 21 tetor janë zhvilluar ndeshje emocionuese kalçetoje me pjesëmarrjen e 16 skuadrave nga Kavaja dhe zonat përreth. Golat e spektaklit dhe tifozët kanë gjallëruar çdo mbrëmje, duke dëshmuar se pasioni për futbollit në Kavajë nuk është shuar kurrë. Një ndër finalet më emocionuese ishte ajo e turneut 5x5 100 vjet Besa, ku skuadrat Freskia dhe Xhamia Kubelie dhuruan një ndeshje spektakolare me fitoren e ekipit Freskia pas penalltive. Në këtë jubile të artë dhe ekipi i çiklizmit Besa u bashkua me urimin e tij, duke nënvizuar se një shekull më parë nisi një histori që do të mbante frymëzim për brezat që vijnë. Në mesazhin e tyre thuhet: një shekull histori, sakrifice dhe dashurie për sportin që ka bërë Besën simbol të qytetit dhe emër respekti në të gjithë Shqipërinë. Le të vazhdojnë të garojnë me zemër dhe dinjitet, sepse Besa do të mbetet gjithmonë një histori që nuk shuhet. Në rrugët dhe sheshet e Kavajës atmosfera është festive. Muzika, flamujt verdhë e zi dhe kujtimet e fitores së dikurshme kanë bërë bashkë gjenerata të ndryshme, duke dëshmuar se Besa është më shumë se një ekip, një ndjenjë që jeton në zemrat e çdo kavajasi.